Часо до, часо це та куди ним брати? Що це майкаму? Посігайте, це ж не там не веде. Кен ти дер мал? Albano dhe Lisa janë fejuar, por Juli s'duhet ta marr vesh tani për tani. Nuk është se kanë ju e vëre çantën? O Gendi, ti e morë çantën? Nina humbi kupa ti thot çantën. Dhe ju e u vjo, ja u vjo. Nuk e di derës e bëkorent. Po kjo është edhe pa që vjedhim, pas kam vjedhë kupën. Ç'na bëri kjo shushka kështu? E bëri kjo, po e bëri. Na futi zjarrin brenda mund në shtëpi. Po edhe ky karafili këtu. Jo, mos ja themi Julit se ti e di si është ai. Do na bëjnë një proç. Kështu gjë vetëm Juli mos ta marrë vesh. Se nuk e di pse i run 20 bidona me benzinë poshtë krevatit. Lisa? Përdra. Ç'kemi? Mirë. A ka mundsi? Një minutë Gentian Zenela i të shqetëson. Edhe po të kishe emër tjetër. Mund të flasim tek e tek veç e veç unë e ti? Po, Albano, na fal. Albano, mos ma merr për ters, ë? Jo, mos ta marr për ters. Kam shok. Tek e tek veç e veç ose ç'ke? Do bëj edhe unë. Ja, tuk, tuk, tuk. Këtu, pa, tu se na... Po. Muj, Lisa, qishte kjo, muj? Kush? Si qa, kush? Kjo pra që bërë e proçka. Qa kam bërë, betonë, nuk kam bërë asë gjë. Do me heqin nga puna, agenti, dhe nuk gëzon të atë njëri? Të heqin nga puna është lule, ku ta marrës, ta vësh këtu. Këtu, dhe që se di që më thuaj. Pun të doja fort, muj, Lisa. Pun të kisha si motrën teme, muj. Po që shke mua bet, muj? Po qa mua bet? Po kam ftyrë të den, po me këtë kokshkurën, muj, me këtë. Urda? Ti, me këtë... Me këmë o genti? Ti, me këtë kokshkurën, together, fëgjerin forever? O gjithë, hata një fojtë shimë, se që më të asë sot marrë veshmarë? Lisa, ti, dhe kokshkurja... Ha? O gjithë, se do të thyë është ta një këshu? Ti? Po? Dhe kokshkurja... Jeni fejuar, forever, together? Kush më, unë Albanën? Po? Kurove jo, Turi? Turi? Kush e? Turi, na e tha. E ka marrë vesh gjithë dynjaja, na tha Turi. E po që se ka të Turi që kam fejuar, pra Genti, po... është i prekulli, e ti Genti, shiko... Nuk, Lisa, nuk, Lisa, nuk... S'kem se vjetë shumë për Albanu, farë. Nuk e prisen, atë se fuzë shpion. Atë nuk e fuzë shpion. Shqisi është, shqisi është, nuk e fuzë shpion. Djarë shumë i mirë, ka rohë shumë i, që ka botat e hajurin. Nuk e fuzë shpion.